Do ndalemi tek Thor Pederson, I cili bëhet personi I parë që viziton çdo vend pa fluturuar, nuk e dim nëse është I pari në botë apo jo, këtë s'ja u sigurojmë dot. Megjithatë është një personazh shumë interesant që ka pranuar të flas me ne sot në mëngjes. Projekti I Thor I cili quhet Once Upon a Saga, filloi 10 vite më parë në 2013 në Danimark dhe e ka çuar atë nëpër Evropë, Amerikë, Afrikë, lindjen e mesme, Azi dhe në paqësor me makinë, autobus, tren, vark, madje edhe në këmbë. Ai ka udhëtuar në male, në Maldive, në Oqeanin Indian, së fundi në bordin një anije konteniere për të arritur në vendin e tij të fundit të programuar dhe pasi vizitoi 203 vende, ai do të kthehet tashmë në Danimark. Pa fluturuar, sigurisht. Shiko, po filluam të ndalemi ne të gjithë materiali I Thor. S'kemi pse pyesim. S'kemi pse pyesim atë. Mirëmëngjesi. Por lidhjen e kemi nga Sri Lanka. Good morning. Good morning, Thor. Good morning. How are you guys in Albania today? Fine, thank you. And you? The weather is perfect today. What about in Sri Lanka? Oh, the weather is always perfect in Sri Lanka. Modern gjithmonë I shkëlqyeshëm në Sri Lanka. Firstly, would like to know, well, we were reading some information about you, that you were traveling around the world, but... You are so happy. Why are you so happy, so smiley? Is it because of the weather, your free spirit life? Si e ka I qeshur, po e pyet Flori, e ka lidhje dhe moti, apo jeta spirituale që është pak më e lirë? Yeah, well, they do say that smile is the shortest distance between two people, so it's a good place to start in any relationship. Distanca më e shkurtër mes dy njerëzve, kështu që është një nisje e bukur. I would like to ask you, you visited every country of the world, or almost every country of the world, and you didn't fly. I'm very curious to know why this choice. E pyes, pse ka vendosur që mos të fluturojë dhe pse ka vizituar thuajse gjitha vendet e botës? Yes, I have been to every country in the world now. I did it all in one unbroken journey, and all of it without flying. E kam bërë, kam vizituar gjithë vendin, po pa fluturuar. E kam nisur në 2013 gjithë rrugtim. And the primary objective was to go out and do something which has never been done before. Dhe arsye kryesore ishte që të bëja diçka të cilën nuk e kishte bërë askush tjetër në botë dhe unë jam personi I pari I cili e ka bërë këtë lloj rrugtimi në botë. So you are the first one. Yes, I'm the first person in history to reach all countries completely without flying. And I'm currently among one of the most traveled people in history as well. Okay, ai e konfirmon që është personi I parë në botë që ka arritur të udhëtojë në gjitha vendet e botës pa fluturuar, madje futet edhe tek një nga personat që ka udhëtuar më së shumti. Pra, ka arritur disa rezultate. What motivates you the most to travel around the world? Çfarë të motivon më së shumti që të udhëtosh në gjithë botën? Well, there's been a lot of different motivation within this project. In part, it has been to show people the world in a different light. Kam dashur t'ju tregoj njerëzve botën në një këndvështrim ndryshe, për shembull, një nga arsyet. In part, I have been traveling as a goodwill ambassador of the Danish Red Cross. Kam qenë ambasadori I Kryqit kuq danez. Yes, and I had a very good time meeting with the Red Cross in Tirana, in Albania. They were absolutely amazing. Dhe I kam takuar përfaqësuesit e Kryqit të Kuq edhe në Tiranë, në Shqipëri, dhe ishin të mrekullueshëm. What else did you do in Albania? I had a chance to drive around and see some of the beautiful landscape and some of the ancient history. Të jem në Shqipëri, të shoh vendet natyrore, pra po themi këto objektet historike të vjetra, kulturore po ashtu. For how many days did you stay in Tirana? I only had 4 days before I moved on. 4 ditë qëndrova në Shqipëri dhe shijova. Sidomos mirësjelljen e njerëzve, ushqimin. You were only in Tirana? No. So I met an American tourist who rented a car, and together we traveled around as far as we could go. Tuar një pjesë të Shqipërisë me makinë, sepse ai nuk udhton ndryshe.
So I was I reached Albania on board a ship coming from Bari in Italy. So I also got to see the country coming from the coastal side. Oh, lovely. Erdha nga Bari, thot, me anije, kështu që pata mundësin të shijoj dhe vijen bregdetare shqiptare që ishte mjaft e bukur. Well, lovely, Thor. Let's talk now about your adventure. So you did all this in 10 years. Le të flasim pak për aventurën tënde, 10 vite për të udhëtuar. Did you ever thought that it would last so much, that you would finish it? A mendova që do zgjaste kaq shumë se kur do ta përfundoje? Well, I thought I would be able to do it in 4 years or less, but there have been a lot of complications do ta bëja në 4 vite, por u komplikua pak edhe u zgjat. The global pandemic was the most severe. I ended up being in Hong Kong for 2 years because of the pandemic. Pandemia, qëndrova në Hong Kong për shkak të COVID-19 për 2 vite. But it has been an amazing adventure. Mostly I've just met really kind people, traveled through beautiful countries and explored the culture and the history. Eksplorova histori, kulturë të re. There's also been an element of danger to it all. Really? There are 3 of the ships I traveled on board are at the bottom of the sea today. I have been at gunpoint a few times. Ai tregon që ka pasur dhe disa histori të rrezikshme, se tregon një nga anijet të ndër anijet që ai ka udhëtuar janë tashmë në fund të detit. But what happened? I'm sorry, and you had malaria, you passed malaria, you said? Yes, cerebral malaria. That's malaria where it goes to your brain and it starts to mess with you. It can kill you in just 2 days if you're unlucky. But didn't you do a vaccine for malaria? E pyet Florja ke e je vaksinuar, bëre vaksin? In Africa for 2 years and 3 months. Ai ka qenë në Afrikë për 2 vite dhe 3 muaj. You can take pills for malaria. Dhe ti mund marrësh ilaçe për malarian për periudha të shkurtra, si për shembull 2 deri në 3 muaj. Kështu që pjesën tjetër të kohës duhet përpiqesh të kujdesesh veten nga malaria që mos infektohesh. And how it was your health in that period when you were infected with malaria? Scary. Si, çfarë ndodhi me ty për shkak të malarias? One leg on the underworld. Ishte e frikshme, tregon ai. I started to see things that were not there. Fillova të shija gjëra të cilat nuk kishin aty të dëgjoja, gjë të kishte halucinacione. Freezing. It was horrible. But I was very lucky my wife was there and my wife is a medical doctor. Jam me fat sepse bashkëshortja ime ishte bashkë me mua atje, u interesua te doktorët, gjithashtu më ndihmuan edhe njerëzit e zonës, po ashtu dhe e ka përceu edhe malaria. What is something that it happens only once in world, or you see it only once in your lifetime? You have done a travel in 203 countries or more, we don't know. But what is something that you have been lucky enough to see it? Çfarë është diçka të cilën ti e ke parë vetëm një herë, po themi në jetë, ose diçka super e veçantë? On the technological front, I saw a rocket get sent into space. Kam parë një raket për shembull që është dërguar në hapësirë. Nature. I've seen whales jumping out of the ocean. Që hidheshin në oqean e bënin hedhje. I have experienced northern light across a ship while traveling in the North Atlantic. Ka parë ato dritat nordike si quhen që shihen vetëm në zonat, pra në vendet nordike. Ka një emër të veçantë, ato pas më kujtohet. And I have had incredible encounters with people all around the world. So a lot of these encounters and these are longer stories, but they have been magical moments just connecting with people and cultures all around the world. Magjike, pra lidhja mes njerëzve dhe vendet të cilat ai ka parë dhe kanë mrekulluar. Would you like maybe to point a country, a city that you liked the most because a reason, a specific reason? No. Or the opposite. Or the opposite. One country or one city.
I would be able to say something nice about every country in the world. Mund të them gjëra të mira për çdo shtet të botës, se pyetat mandante kush mund të ishte shteti më i veçantë apo qyteti më i veçantë për një X arsye. There are some countries that Janë disa have vende special relevance që kam and që janë pak one më of them të is actually veçanta, speciale Albania. për mua. Një prej tyre është dhe Shqipëria. I was positively surprised coming to Albania. I didn't know much about Albania when I first pozitivisht për arrived. Shqipërinë. And Nuk kisha shumë informacion was kur erdha. Blown away by the beauty of the country and the U kindness of the mrekullova nga people bukuria e and the vendit recent edhe nga and ancient nga njerëzit që ishin history. shumë të sjellshëm, nga historia e lashtë e vendit. Yeah, so I have talked a lot about Albania when I meet people because Kështu që I kam think a lot folur of shumë people për they Shqipërinë kur kam takuar do njerëz not know në how botë. amazing Albania Duke i is. thënë që ju nuk e You're dini being sa e too good. mrekullueshme. You're being too good with us. Sa e mrekullueshme është Shqipëria. Pra e ka promovuar Shqipërinë me pak fjalë. Yeah. Thotë jeni me fat që jeni nga Shqipëria. Yeah, and we are lucky enough, but it was not something we choose, you know. But anyway, Albania is very beautiful for sure, and we have very beautiful places too. But we want to know more about the countries. For example, what is a country that you have been visited that it's maybe not shown as it is in media? Një vend i cili është ndryshe nga ajo që ka thënë media, që ke parë në media. Pra është ndryshe një vend i cili është shfaqur në media. Korea e Veriut, North Korea? Yeah, North Korea. North Korea in particular is a country which almost nobody has been to and everybody has something negative they can say about North Korea. Korea e Veriut është një vend i cili thuaj se askush nuk ka shkuar, por gjithë ka një mendim negativ për këtë vend. Yeah. But then when you go to North Korea, you see that it's still just a country. It has mountains and rivers and beaches. It has mothers and children. It has culture and singing, and people fall in love and get married. Njerëzit bien në dashuri atje, Do they fall in love for example, let's talk a bit about that country. You said that North Korea is not shown as it is in real life in media. But us as Albanians that we have been in communism time, not maybe us, we are a generation after 90s. But do they really fall in love in communism? Ne që kemi përjetuar komunizmin, ndoshta mund të jemi pak skeptike, i thot Flori, vërtet bie në dashuri në epokën në periudhën e komunizmit, cilin po jeton Korea e Veriut. People they have real emotions and fall in love. I have been to countries with armed conflict. I've been close to war zones. Ai tregon që pavarësisht luftës, konflikteve, epokave, njerëzit bien në dashuri sepse kanë emocione. And they definitely still fall in love and get married and start families. But how is life in North Korea? I would like to know more. Are they free? Are the laws as also reflected in media? Are they free, as Flor is also asking? A janë të lirë, janë ligjet ashtu sikur se thuhet në media? North Korea is not a normal country. It is highly restricted. Nuk është një vend normal, është një vend me shumë kufizime që duhen ndjekur rregullat. Dhe ai që nuk I ndjek dënohet nëse e kapa siç duhet. It's a country that has a lot of resources and you can certainly debate if the resources are being spent in the right way. Këtu mund bëhet një debat në rast se burimet e tyre janë përdorur apo shfrytëzuar në mënyrë të duhur. And to infrastructure. A janë shfrytëzuar mirë siç duhet deri tek infrastruktura? They go to prestige projects, they go to a big museum or government buildings. A lot of the money goes for një pjesë e madhe parave shkojnë në ndërtesa qeveritare, thot ai. Statues of the leaders. Por për liderat po ashtu. Now I see the point. You say that in the media is shown as a horror movie, but in fact it's not that horror, you say.
Në media është si një film horror, por në të vërtetë nuk është ashtu. I think you have to understand that people everywhere in the world are people. Njerëzit And kudo they're në botë driven janë by njerëz. much of the same thing. Dhe janë pak a shumë të udhëhequr nga e njëjta gjë. Njerëzit i duan sportet, e duan familjen, They enjoy good food e and shijojnë ushqimin e community. mirë dhe komunitetin e Every njerëzve. country in the world Dhe çdo enjoys vend culture në and botë the ka footprint of their kulturën own e history. tij. And this is the same in North Kjo është e Korea. njëjta situatë edhe North me Korea North does Korea, not me have Korenë the e Veriut. freedom of Europeans. Nuk ka të lirinë që North kanë Korea does not europianët, have the opportunities of Americans. nuk kanë mundësi që kanë North amerikanët. Koreans are limited Ata within janë të their society, limituar brenda but they are shoqërisë së tyre, still people. por ata janë And sërish North njerëz. Korea is not as crazy as Nuk it is është Korea e portrayed Veriut in aq media. e çmendur sa që është Still a portretizuar country në media. Është Geographical vend- features Okay. and people and culture. Okay, we got the point, but who is the unsafest country you have been? Pra vendi më I pasigurt që Tor ka qenë. The least safe country I traveled in might have been Vendet- Central African Republic or maybe Central, South sorry, Sudan. can you repeat it again? Which was? Central Central? African? Central African Republic. Republikat e Afrikës Qendrore ishin pak më të pasigurtat. Why? Yeah. Or South Sudan was Ose also Sudani i Jugut. relatively unsafe. Sudani i Jugut, Well, why? Can we know the reasons? These are countries where the government does not have full control with Këto the janë vende country. ku You qeveria have nuk ka kontroll të plotë mbi vendin. uprisings, you have different groups that are fighting Dhe mund internally. kesh ka There's grupe të ndryshme armed të cilat luftojnë me njëri tjetrin edhe mund krijojnë konflikte nga një moment apo trazira nga një moment në tjetrin. Did when it you arrive happen? to a checkpoint, Did when it you arrive happen to a anything? checkpoint, you don't know if you're safe or not. Dhe kur arrin no. në vendin e duhur, nuk je totalisht I sigurt nëse je apo jo I sigurt. Pra nuk e di në rast se je sigurt. Did it happen anything to you? Did you experience any scenario? And not in those well, I had some things in those countries, but a story I can tell you from Një another histori që mund t'ju country, tregoj nga një shtet tjetër, which I generally find to be safe and friendly, is Cameroon. Kameruni për was shembull që mendoj që është unfortunate. një vend I miqësor edhe I sigurt, por ja t'ju tregoj një histori, thot ai. I was traveling in the south of Cameroon, close to the border Po with udhtoja në jug të Congo. Kamerunit, ku është në kufi me Kongon. And this was in the middle of the night. It was about 4 a.m. in the Dhe morning. në mesin e natës, në orën 4 të mëngjesit, I was inside a taxi together with the driver. We were on a dirt road in the jungle. There was nothing, just the taxi and the isha në jungle. taksi drejt xhunglës, bashkë me shoferin e taksis, po udhtonim në këtë orë, orën 4 të mëngjesit, në një rrugë periferike pra mes xhunglës, thot ai. Nuk kishte asgjë. We were surrounded by dust that was coming from the road and the lights were going through the dust. Ishim të mbuluar, të rrethuar nga një pluhur I fortë I rrugës, I cili na kishte mbuluar gjithë fushpamjen, tregon ai. And then suddenly we see 3 shadows in the light and we stop the car and these are armed men and they are armed to the teeth. They are drunk out of their mind. And they were really upset. Dhe në atë moment pam 3 hije të njerëzve dhe më pas kuptuam që ishin 3 burra të cilët ishin të armatosur, ishin hajdut të cilët ishin dhe të pirë edhe kishin edhe armë. Ata na drejtuan armët. And from the moment that they commanded us out of the vehicle and they saw that I was a foreigner, suddenly I had to carry the weight of all the colonialism within Africa. And that was a very, very unfortunate situation with armed, angry, drunk men. Është një situatë, thot, shumë e vështirë, sepse në atë moment, pasi ata na ndaluan, na kishin drejtuar dhe armën, ata na detyruan që të dalim nga makina, ishte një moment që përjetova gjithë situatën e kolonive, po, kolonizimit më përparshëm, ku ndjeva gjitha të urrejtjen
edhe trazirat që ka ndodhur dhe atëherë në ato moment për plasje, sepse kishte përballë 3 burra të pirë të armatohur, cilët ishin hajdut, cilin e kishte ndaluar në mes të xhungles. And what happened? Yeah. Next? So I have a short military career when I was younger, and I know what to look for in these situations. I know how to behave in Por kam these pasur një situations. karrierë në ushtri pak më përpara dhe e dija se si ta përballoja një situatë të tillë. The situation was very much out of control. They had the finger on the triggers Situata of ishte the jashtë gun, kontrollit, so ata e mbanin gishtin tek, si quhet ajo që në trigger. Në gjithë përën mund ta themi kështu, në gadishmëri për qelluar. E mbanin gishtin fiks në gadishmëri për të gjuajtur. There was a lot of emotion, which is unfortunate when you're dealing with people that are pointing guns at you. Shumë emocione, sidomos kur ke një përballë njerëz cilët i kanë armët përballë te dhe kanë gishtin gati për të gjuajtur. So that was the moment when you like reacted directly as a former army guy? Ky ishte momenti që ti reagove si një djalë që ke qenë pjesë e ushtrisë. And then you try to do the best you can not to Escalate. Escalate. Or upset, escalate. In this case, I thought there was no situation I could leave this scenario alive. I thought this was the last moment and that I would die within seconds or within minutes. So ai ka menduar se do vdiste në pak sekonda, që ishte momenti i tij i fundit, edhe pse ju përpoj që mos ta agravonte situatën, por ta mbante nën kontroll. Would you say that this was like a really thin line between your life and your death? Një vjeholl mes jetës dhe vdekjes. Absolutely. Po, patjetër. If I go back in this scenario 10 times, then maybe 9 times out of 10 I would not survive. Nëse bëj këtë skenar 10 herë për të prarë, kthehem në kohë, në 9 herë prej këtyre do kisha vdekur dhe një herë do kisha shpëtuar. So let's go. Let me tell you, in the situation, what I did was Çfarë bëri I ai? stayed calm, I stayed Qëndrova i qetë, humble, I qëndrova stayed popullor. complacent. And at the end, I think this is what got me out of this situation. But it wasn't a fast situation. Këto ishin ato veti të cilat më bën që unë të shpëtoj nga kjo situatë, kështu që keni kujdes në rast të ndodheni situata të tilla. So, can I ask you about your wife, your personal life? You left your wife 10 years to travel around the world. What did your wife told you in the beginning when you told her that you are going to travel the world without her? Yeah. Are you on an open relationship, if we can ask, or? Çfarë tha We are gruaja very kur i much the që in do an largohesh? exclusive relationship. We are a team. Ne jemi një ekip. My wife is a very powerful woman. Gruaja ime është një She grua has e fortë. finished her medical exams and she became a doctor. She did Ajo her është PhD. doktoresh, ka bërë doktoratur, po ashtu. Transitioned to a pharmaceutical company and started a career as a medical doctor within Ajo the ka pharmaceutical punuar në company. një kompani farmaceutike, më pas ka nisur studimet për mjek, She edhe has është bërë finished doktoresh. 2 Ironman competitions while I've been out here in the world. Ka Oh, kryer really? dhe 2 kompeticione mjaft të rëndësishme, ndërkohë që ai ka qenë në këtë në terren për të udhëtuar dhe për të parë She vende has të ndryshme. also been to visit me 27 times. Ajo më ka vizituar gjithashtu 27 herë, tregon ai. But how much time did she spend with you? Sa kohë ka shpenzuar ajo me ty? Days, weeks, maybe years, staying with you these 27 times? Sa kohë ka qëndruar me ty? On average, I would say 2 weeks for each visit, so more than a year together in the past 10 years. In a lot of wonderful countries, on a lot of continents all around the world. Tani në këto 10 vite, thot ai, po ti llogarisim nga 2 javë herë 27 herë, ai thot që jo më shumë se sa një vit, rreth një vit kanë qëndruar bashkë për gjatë këtij rrugtimi mjaft të gjatë, një dekade. Would you consider yourself a lucky man? E konsideron veten si një njeri me fat?
I am a lucky man. I'm a lucky man because I have been able to go out and do something like this. I have been able to go out and spend a lot of resources on this. Many people will never be able to do it. I'm a lucky man because I have a wonderful woman in my life. I'm a lucky man because the 3 ships that sank, they didn't sink while I was on board. I'm a lucky man because malaria didn't take my life. Nuk janë fundosur ndërkohë që unë udhëtoja, sepse kam zënë malaria dhe nuk më ka gjetur gjë, sepse më kanë... What did they do to you? Kanë qenë një situatë rrezikshme për jetën. Që mund ta godisnin me qellonin me armë, por nuk më kanë qelluar. I'm a lucky man because every country I went to, I've met kind and generous people, people who have helped me, people who have supported me. Dhe jam njëri me fat sepse përgjatë këtyre 10 viteve udhëtim kam takuar njerëz të mrekullueshëm, të sjellshëm dhe mjaft bujar, cilët ma kanë zbukuruar udhëtimin. Thor, I'm sure that the question would be very interesting for Albanian men. How did you make your wife to accept that 10-year trip and still be married? Si e ke bindur gruan që do udhëtosh vetëm këto 10 vite? Dhe të vazhdosh ende të jesh i martuar, po. I'd say, first of all, we didn't say that I would go away for 10 years. E para punës ka gënjur. Nuk I ka treguar që do të jetë 10 vite në udhëtim. And for these 4 years, it was enough time for her to realize some of her dreams and plans and develop her career. And at the same time, I would be able to go out and complete this. Ka qenë vendosur që do udhëtonte rreth 4 vite, në 4 vite ajo u zhvillua dhe në karrierë dhe profesionalisht. 6 years, 7 years, 8 years. Pastaj filloi të shtohej doza e këtyre viteve, shkoi 5, 6, 7 vite, derisa këtu jemi në këtë një dekadë. Are you going back home now? A do shkosh, po kthehesh në shtëpi? Yes, absolutely. I expect I'll be back home by the end of July this year. Në fund të korrikut do kthehem në shtëpi, thot ai. But this is like the last time of traveling around the world? Ashtë hera fundi që udhëton në Well, I botë? guess now it depends on what my wife she says. Oh, maybe she would like to go on a travel, a 10 years travel around the world without you. Is there any country you haven't been? A ka ndonjë shtet në cilin ti nuk ke qenë? No, I'm the first to visit all countries in the world completely without flying. Përsërit, jam personi I parë në botë që ka vizituar çdo shtet të mundshëm, por pa bërë një fluturim. Yeah, and do you need a lot of money to do a trip like this? A të duhen shumë para për të bërë një udhëtim të tillë? There are some people who have proved that it is possible to travel for free. Some Frenchmen have written a book about the art of traveling. Ka shumë njerëz që vërtetojnë që mund të thosh edhe pa para, thot ai. I have been traveling on a budget of $20 for one day. $20? $20? $20 në ditë. For one day. $20, pra ka pasur një buxhet për $20 në ditë për shpenzimet e tij. This project has lasted 3,500 days. So you can then calculate 3,500 times $20 and that's a lot of money. Tani thot, në rast ju bëni llogarit për 10 vite herë $20 që është një ditë, sigurisht që do dalë shumë para. And this during money this has time been sponsored by, and I get to show you there. So this is Denmark, my country and my flag. And this is Ross and this is Geop. Ai thot që ka pasur dhe njerëz që kanë mbështetur. Kompanitë dhe shteti I Danimarkës që kanë qenë sponsor një farë mënyre të këtij udhëtimi të gjatë. I have received donations from my online followers. Ka marrë dhe donacione nga ndjekësit e mi në rrjetet sociale që kanë dashur të shohin më shumë nga ky udhëtim. So it was an affordable trip around the world for you. So with a lot of love. Yes, it has been a small budget, so it has not been easy, but at least I come home and I haven't lost any money. Okay. Nuk ka harxuar para ose nuk ka humbur para, thotë edhe pse ja ka dalë me një buxhet të vogël që ka qenë pak e vështirë, por ja ka dalë. And thank you for this interview. We really enjoyed. Thank you, Thor.
Faleminderit. It's the only word I remember. But faleminderit. And the best to close this interview. Thank you very much. Too. And for sharing your experience. It was really interesting. And why not? What is your social media page so everyone can follow you? People can find me on Once Upon a Saga. S-A-G-A, Saga. Once Upon a Saga. Once Upon a Saga për të parë udhëtimet e